Libra, revista apo gazeta të shtypura prej vitesh nga shtypshkronjat e ndryshme të qytetit të Shkodrës janë shfaqur për publikun përmes ekspozitës Shtypshkrimi në Shkodër, e cila çeli dyert në mjediset e bibliotekës publike Marin Barleti. Kjo ekspozitë sjell botimet e 18 shtypshkronjave më të rëndësishme që ka pasur ndër vite qyteti i Shkodrës, si shtypshkronja e jezuitëve, franceskane, cirka apo shtypshkronja Smigjeni, e cila daton që në shekullin 17. Po janë kryesisht e fondit të albanologjisë, që janë gazeta Agimi, gazeta Vllaznimi, gazeta Zani Shqipës, Populli dhe revista tjera, të cilat kanë mbartin frymën e njës kombëtare në pagun e pavarësisë së Shqipërisë. Gjithashtu japin edhe ide të ndryshme të kohës. Gjon Serreqi, përfaqësuesi i shtypshkronjës Shkodra, shprehet se vite më parë janë hasur më shumë vështirësi pasi teknologjia në ato kohë nuk ka qenë aq avancuar sa sot. Shqyrë që i spaku dikush mendoj në lo për librin, edhe mendoj në lo me ekspozu dhe gjona që nuk ashtë mund i vogël që ashtë bënta. Aq më tepër ata të vjetrat. Gjithsesi libri ka me kanë i dëshmi për gjonat që kanë ndodhë. Dhe se kanë fillu mu modifiku edhe librat, të u bo digital, të u këthujnë variante elektronike, por gjithsesi biblioteka me jetët bibliotek, ti nuk mund të zbukurosh një bibliotek me libra PDF. Ekspozita Shtypshkrimi në Shkodër u hap në kuadrë të javës e librit dhe do të qëndroj e hapur deri në fund të muajit prill.